Bashkëpunimi me Universitetet Italiane është një aset i rëndësishëm për Universitetin e Gjirokastrës dhe kjo praktik disa vjeçare do të zgjerohet mëtej me universitetet të tjera dhe programe të reja. Zhvillimet më të fundit janë shënuar me Universitetin e Maceratës dhe atë të Firences në fushën e trashëgimisë dhe restaurimit, që në fund do t'i pajisin studentët me dy diploma që janë të njëvlefshme dhe të njohura në Bashkimin Evropian. Janë duke u përgatitur dy programe ndërkombëtare me universitetet italiane. Njëri është me Universitetin e Maceratës, master i shkencave në arkeologji dhe administrim të pasurisë arkeologjike. Është një program që zhvillohet pothuajse i njëjtë edhe në Universitetin e Maceratës. Dhe në përfundim të këtij programi, që do të ketë 120 kredite, 2 vite akademike, studentët, andej dhe këtej, do të marrin dy diploma, një në Universitetin e Gjirokastrës dhe një në Universitetin e Maceratës. Diploma që janë të njëvlefshme njëra me tjetrën dhe të njohura në Bashkimin Evropian. Drafti është në përfundim e sipër dhe do të përcillet në Ministrinë e Arsimit për miratim. Drita për të miratuar besoj se do të jetë e afërt. Programi tjetër është midis Universitetit të Gjirokastrës, Universitetit të Firenzës dhe Universitetit të Zonja Këshillit të Mirë. Edhe ky është një master i përbashkët, i cili do të përfundojë me 3 diploma. Secili universitet do të lëshojë nga një diplomë, të gjitha janë të njëvlefshme për Bashkimin Evropian. Ky është një master ekzekutiv, që i përket ciklit të tretë të studimeve, është një master që do të jetë me 60 kredite, dhe një pjesë e këti masteri kohërisht do të zhvillohet në Universitetin e Gjirokastrës dhe qytetin e Gjirokastrës. Kryesisht do të jenë ligjërata lidhur me praktikat në fushën e restaurimit, por edhe me laboratoret dhe praktikat në teren, dhe do të përfundoj me marrjen përsipër nga ky kurs, në përfundim të kursit, të këtij masteri ekzekutiv, të një ndërtese që mund të jetë një shtëpi karakteristike, mund të jetë një kishë apo një objekt tjetër, i cili do të restaurohet tërësisht nga studentët dhe profesorati që do të udhëheqë këta studentë. Në këtë fund viti akademik, Universiteti Gjirokastrës është përfshirë në diskutime me të gjitha strukturat e tij me objekt parësor në ndërkombëtarizimin e programeve dhe diplomave. Në këtë kuadër, rektori Bektash Mema ka diskutuar edhe me Ministrinë e Arsimit, por edhe me homolog të tij të universiteteve europiane, duke hedhur hapat e orientimit drejt një qendre rajonale me diploma të përbashkëta.